Hello everyone, përshëndetje të gjithëve. Ja ku jemi sërish së bashku me video në radhës. Ky është mësimi 7 i gjuhës angleze me përkthim në gjuhën shqipe. Ne si gjithmonë do të lexojmë tekstin në gjuhën angleze dhe në vazhdim do ta përkthejmë atë në gjuhën shqipe dhe më pas do shikojmë fjalët e reja nga teksti. Mos harroni të bëni like nëse ju pëlqejnë videot e mia. Atëherë le të fillojmë me leximin e tekstit në gjuhën angleze. The best prince. King Minos was very sick. His condition was getting worse. He had 3 sons. He loved them all. He had to announce who would become king. 2 of the princes stood waiting outside the king's room. Theseus was the oldest and strongest. He thought his father would make him king. Peleus, the second son, thought differently. He was an expert with weapons. He thought the king would choose him. When I'm king, Theseus told Peleus, I'll let you contribute to the defense of our country. You can lead the army. Peleus became angry. Father knows I'm famous for my sword skills. He'll make me king. You, Theseus yelled. He won't choose you. The kingdom is mine, Peleus claimed. Father will give it to me, or I'll use force to take it. Theseus made a sudden move to take out his sword. Then Peleus did the same. Beating me will be a challenge, Theseus said. Fight me now. The winner gets the kingdom. Peleus agreed. Minos could hear his sons fighting. The youngest son, Jason, stood beside him. He sensed his father's sadness. The king laid his hand flat on Jason's arm. Your brother's fighting too much, King told him. I must protect my kingdom from all harm. They'll divide it between them. The people won't know what to do. There will be war. I can't allow either of them to be king. Therefore, I'm making you a king. Your kindness has always made you special. It's the differences between you and your brothers. You can bring peace, they can't. Then the king died. Theseus and Peleus heard that their youngest brother was king. They were surprised. They realized that the fighting was wrong. It had kept them from saying goodbye to their father. They agreed to have Jason as their king. He was the best choice. Ky është edhe leximi I tekstit në gjuhën angleze. Tani le të fillojmë me përkthimin e tekstit. The best prince. Princi më I mirë. King Minos was very sick. Mbreti Minos ishte shumë I sëmur. Very sick, shumë I sëmur. His condition was getting worse. Gjendja e tij po përkeqësoi, domethënë po sëmurej më shumë. He had 3 sons. Ai kishte 3 djem. He loved them all. Ai donte të gjithë djemtë e tij. He had to announce who would become king. Announce përkthehet, njoftoi ose shpall. He had to announce who would become king. Announce përkthehet, njoftim ose shpallje. He had to announce who would become king. Ati duhet të shpallte kush do të bëhej mbreti nga djemtë e tij. 2 of the princes stood waiting outside the king's room. 2 nga princat qëndruan duke pritur jashtë dhomës së mbretit. Theseus was the oldest and strongest. Theseus ishte më I vjetri dhe më I forti. Themi më I vjetri për arsyen se në tekst kemi fjalën oldest, që do të thotë më I vjetri. Oldest është përdorur në tekst në mënyra sipërore. Më I vjetri, kur bëjmë krahasimin më shumë se 2 veta. Nëse bëjmë krahasimin mes 2 vetave, themi mënyrën krahasore, older. Dhe folja bazë I vjetër në anglisht është old. He thought his father would make him a king. Ai mendonte se babai I tij do bënte atë mbret. Do me thënë Theseus që ishte më I vjetër. Peleus, the second son, Peleus, që ishte djali I dytë, thought differently,
mendonte ndryshe. He was an expert with weapons. Ai ishte ekspert për armët. He thought the king would choose him. Ai mendonte se mbreti do të zgjidhte atë, do me thënë, Peljas do ishte i zgjedhuri nga të tre djemt për mbretin. When I'm king, kur unë të bëhem mbret, Theseus told Peljas. Theseus I tha Peljas. Do me thënë, dy vëllezërit që po prisnin jashtë, po bisedonin kur të bëheshin mbretër. I'll let you contribute to the defense of our country. Unë do të lejoj të kontribosh në mbrojtjen e vendit tonë. You can lead the army. Ti mund të udhëheqësh ushtrinë. Peljas become angry. Peljas u zemrua, u inatos. Father knows I'm famous for my sword skills. Babai e di se unë jam I famshëm në aftësitë e mia në përdorimin e shpatës. Do me thënë, në tekst ne do ta përkthejmë ndryshe. Babai e di se unë jam më I zoti në udhëheqjen e luftës dhe në udhëheqjen e mbretërisë. Do me thënë, ky është më I zoti nga dy djemt të tjerë. He'll make me king. Ai do me bëj mu mbret, do me zgjedh mua. Ju, ti, Theseus jam. Theseus bërtiti. He won't choose you. Ai nuk do të zgjedh ty. The kingdom is mine. Mbretëria është e imja. Peljas claimed. Peljas pretendon. Father will give it to me. Babai do ma jap atë mua, do me thënë, mbretërinë. Or, I'll use force to take it. Ose, për ndryshe, do përdor force që ta marr atë, do me thënë mbretërinë. Theseus made a sudden move to take out his sword. Theseus bëri një lëvizje të shpejtë dhe nxorri shpatën. Then, pastaj, Peljas did the same. Peljas bëri të njëjtën gjë. Beating me will be a challenge. Të më rrahësh mua do jetë një sfidë. Theseus said. Theseus tha. Challenge, sfidë. Beating, të më rrahësh. Fight me now. Le të ndeshmi. The winner gets the kingdom. Fituesi do të marrë mbretëri. Peljas agree. Peljas ra dakord. King Minos could hear his sons fighting. Mbreti Minos mund të dëgjonte djemtë e tij duke luftuar. The youngest son, biri I tij më I ri, Jason, stood beside him, qëndronte pranë tij. He sensed his father's sadness. Ai ndjente, ju bashkonte dhimbjes dhe trishtimit të babait. The king let his hand flat on Jason's arm. Mbreti e shtriu dorën e tij në krahun e Jason. Your brothers fight too much. Vëllezërit e tu luftojnë shumë. The king told him. Mbreti I thati, do me thënë vëllezërit po ziheshin. Kush do të marrë mbretërinë? I must protect my kingdom from all harm. Unë duhet ta mbroj mbretërinë time nga çdo dëm. Nga çdo e keqe. They'll divide it between them. Fjalia they'll divide it between them. Në tekst përkthehet ata do ta ndajnë mbretërinë midis tyre. Ky është përkthimi fjalë për fjalë në tekst, por për t'i dhënë kuptim tekstit, këtu bëhet fjalë they'll divide it between them, ata do ta shkatrojnë. Do me thënë ata të dy do ta shkatrojnë mbretërinë. Ky është kuptimi I saktë. The people won't know what to do. Njerëzit nuk do dinë çfarë të bëjnë. There will be war. Aty do të ketë luftë. Do të bëhet luftë. I can't allow either of them to be a king. Unë nuk mund të lejoj
asnjëri nga ata të dy që të bëhen mbret. Therefore, prandaj, I'm making you a king. Unë do të bëj ty mbret. Your kindness has always made you special. Sjellja jote të ka bërë gjithmonë ty të veçantë. It's the difference between you and your brother. Ky është ndryshimi mes teje dhe vëllezërve të tu. You can bring peace. Ti mund të sjellësh paqe. They can't. Ata nuk munden. Then the king died. Atëherë mbreti vdiq. Theseus and Pelias heard that the youngest brother was king. Theseus and Pelias, do më thënë dy vëllezërit, dëgjuan që vëllai I tyre më I vogli u bë mbret. They were surprised. Ata ishin të habitur. They realized that the fighting was wrong. Ata e kuptuan se luftimet e tyre ishin gabim. Do më thënë, ata e kuptuan se sjellja e tyre ishte gabim. It had kept them from saying goodbye to their father. Do më thënë, sjellja e tyre jo e mirë I pengoi ata për t'i thënë lamtumirën babait të tyre. They agreed to have Jason as their king. Ata ranë dakord që Jason të ishte mbreti I tyre. He was the best choice. Ai ishte zgjedhja më e mirë. Ky është edhe përkthimi I tekstit në gjuhën shqipe. Shpresoj të jeni të kënaqur dhe në vazhdim ne do të fillojmë me përkthimin e fjalëve të reja. Allow do të thotë të lejosh. To allow something to happen means to let it happen. Të lejosh diçka të ndodhë do të thotë ta lësh atë të ndodhë. Having a ticket will allow you to enter the show. Të kesh bilet të lejon që të futesh në shfaqje. Announce përkthehet shpall ose njoftoj. To announce something is to make it known. Të shpallësh diçka është ta bësh atë të njohur. He announced to everyone his new ideas for the company. Ai shpalli ose ai u tregoi të gjithëve njerëzve në kompani idetë e tij të reja që kishte për kompaninë. Do me thënë, he announced to everyone, ai u tha të gjithëve, I njoftoi të gjithë, u tregoi të gjithëve, his new ideas for the company, idetë e tij të reja për kompaninë. Beside do të thotë pranë. When someone or something is beside you, they are next to you. Nëse dikush ose diçka është pranë jush, ata janë pranë teje. Two brothers stood beside each other. Dy vëllezrit qëndruan pranë njëri tjetrit. Challenge përkthehet sfidë. A challenge is something difficult to complete. Sfida është diçka e vështirë për ta plotësuar, për ta përfunduar. It was a challenge to climb to the top of the mountains. Ishte një sfidë për të ngjitur në majë të malit. Claim është të pretendosh ose kërkesë. Varet në kontekstin e fjalisë. To claim means to say that something is true. Të pretendosh. Pretendim do të thotë se diçka është e vërtetë. He claimed to know why the country's law were weak. I pretendonte të di pse ligjet e vendit ishin të dobëta. Do me thënë, he claimed, ai pretendon, to know why donte të di pse the country's law were weak. Pse ligjet e vendit ishin të dobëta. Condition përkthehet kushtet. The condition of someone or something is that the state that they are in. Kushtet e dikujt ose diçkaje është gjendja në të cilën ndodhet. The patient's condition was very good. Kushtet ose gjendja e pacientit ishte shumë e mirë. Contribute përkthehet të kontribosh, të investosh. To contribute
Do something means to do something to make it successful. Të kontribosh në diçka do të thotë ta bësh diçka të jetë e suksesshme. We decided to contribute money to the new hospital. Ne vendosëm të kontribojmë para për spitalin e ri. Difference. Difference është ndryshimi ose dallimi. A difference is the way that something is not like other things. Dallimi ose diferenca është një mënyrë që diçka nuk është si gjërat e tjera. The biggest difference between the birds is the color of their feathers. Dallimi më i madh midis dy zogjve është ngjyra e pupullave të tyre. Divide. Divide do të thotë ndaj. To divide something is to make it into smaller parts. Të ndar diçka do të thotë ta bësh atë në pjesë më të vogla. We divided the pizza. Ne ndajmë pizzën në copëza. Expert. Expert do të thotë ekspert ose specialist. An expert is someone who is very good at doing something. Një ekspert ose një specialist është dikush që është shumë i mirë në të bërë diçka. The wizard was an expert at magic. Magjistari ishte një specialist në magjinë e tij, ose magjistari ishte një ekspert në magji. Famous do të thotë i njohur. If someone or something is famous, nëse dikush ose diçka është i famshëm, they are known to many people. Ata janë të njohur nga shumë njerëz. The Eiffel Tower in Paris is very famous. Kulla Eiffel në Paris është shumë e famshme. Force do të thotë force ose fuqi. Force is a person, strength or power. Fuqia është forca ose fuqia e një personi. He used all his force to try and open the door. Ai përdori të gjithë forcat e tij ose fuqitë e tij për të provuar që të hapë derën. Harm do të thotë dëmtim, të dëmtosh. Harm is hurt or problems caused to someone or something. Harm është dëmi ose lëndimi ose problemi që i shkaktojnë dikuj ose diçkaje. A hot iron can cause great harm if you are not careful. Një hekur i nxehtë mund të shkaktojë një dëm të madh nëse nuk jemi të kujdesshëm. Lay do të thotë vendos ose shtri. To lay means to put or place in a horizontal or flat position. Të vendosësh do të thotë të vësh ose të vendosësh në një pozicion horizontal ose të shtrirë. Don't lay your socks on the floor. Mos i vendos çorapët në dysheme. Peace. Peace do të thotë paqe. Peace is a time without war. Paqja është koha pa luftë. A white dove is a symbol for peace. Një pëllumb i bardhë është një simbol për paqen. Prince. Prince përkthehet princ. A prince is the son of the king. Princi është djali i mbretit. The prince and the princess were married. Princi dhe princesha ishin të martuar. Protect. Protect është mbrojtje. To protect someone is to stop them from getting hurt. Të mbrojtësh dikë është të ndalosh ato që të lëndohen. Firemen protect us from fires. Zjarrfiksi na mbron neve nga zjarri. Sense do të thotë ndjesi. To sense something is to know about it without being told. To sense something do me thënë të kesh ndjesi për diçka është të dim për të pa na u thënë. I could sense that he was watching me. Unë mund ta ndjeja sa ai ishte duke me parë. Sudden. Sudden do përkthehet befas. When something is sudden, it happens very quickly.
Nëse diçka është në befasi, ndodh shumë shpejt. He felt a sudden pain in his chest. Ai ndjeu një dhimbje të papritur në gjoksin e tij. Therefore përkthehet prandaj. Therefore means for this reason. Prandaj do të thot për këtë arsye. He is fat, ai është i shëndosh, therefore prandaj he will go on diet. Ai do të bëj dietë. Këtu mbaron edhe mësimi 7 me përkthim në gjuhën shqipe. Faleminderit.